الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Falënderimet dhe lavdërimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, krijuesit të gjithësisë. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Të nderuar vëllezër, çdo musliman duhet të njihet me gradat e fesë së tij. Gradat e fesë islame janë tre. E para, grada e islamit. Dhe është për qëllim me gradën e islamit në nështrimi ndaj Allahut të madhëruar plotësisht në çdo urdhër që Allahut ka urdhëruar, duke njësuar Allahun të vetëm dhe duke u larguar çdo lloj i lujtarie. Me islamin në të kuptojmë atë që profeti Islam e ka sqaruar në disa hadithe se islami ndërtohet në 5 shtylla. Gjithashtu, në të kuptojmë me islamin punët e mira të jashme që i vepron muslimani. Grada e dytë e fesë islame është grada e besimit, që në të kupton çdo gjë që besimtari e beson me zemrën e tij, për atyre çështjeve që Allahu ka urdhëruar ti besoj, dhe gjithashtu me imanin në të kuptojmë atë që profeti Resulam e ka sqaruar në disa hadithe, ku thot imani është të besosh në Allahun, të besosh në të dërguarit e ti, të besosh në engjit e ti, të besosh në libra që ka zbritur, të besosh në ditën e gjykimit, të besosh gjithashtu në caktimin Allahut të madhëruar, qofta i mirë apo i keqë. Grada e tretë e fesë islame është grada e ihsanit, e bamirësisë, dhe është qëllim me bamirësin, adhurimi i Allahut të madhëruar, ashtu si që ka shpjeguar profeti e selam në hadith, adhurimi i Allahut të madhëruar, si kur se ti e shikon atë, dhe kjo është grada më e lartë e bamirësisë. Të adhurosh Allahun e madhëruar, dhe bindja jote është aq e madhe, sa ti e bën adhurimin ndaj Allahut të madhëruar sikur se ti e shikon atë. Dhe nëse nuk e mundësi të arrish të gradë, atëherë është gjithashtu prej ihsanit, prej bamirësisë, të adhurosh Allahun e madhëruar dhe ti e i bindur plotësisht se Allahu po të shikon ty. Këto ishin tre gradat e besimit, këto ishin tre gradat e fesë islame, këto ishin tre gradat dhe shkallët e besimit islam. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.